Banka Qendrore e Rusisë kishte llogari bankare dhe pasuri prej miliardë dollarësh në institucionet e kompanitë perëndimore. Këto pasuri u ngrinë nga perëndimi pasi Moska filloi sulmin në Ukrainë në shkurt 2022. Rreth 70% e këtyre pasurive me vlerë rreth 200 miliardë dollar mbahen në Bruksel në bankën Euroclear. Shtetet e Bashkuara së bashku me Britaninë dhe Kanadan kanë kërkuar që këto pasuri të sekuestrohen plotësisht dhe të përdoren për të ndihmuar Kievin në përballjen me forcat ruse. Por Evropa po tregohet më e kujdesshme. Ambasadorët evropian që u takuan të mërkurën në Bruksel ranë dakord në parim për të përdoru vetëm interesat e mbledhura nga pasurit rusa. Now what the EU is talking about is not seizing the principle. Ajo për çfarë bëhet fjalë nuk është që të merren depozitat, por interesat që arrin në 7 apo 8 miliard dollar në vit dhe që mund të përdoren për Ukrainën. Është një shumë e konsiderueshme, por tepër e vogël krahasuar me dëmin që Rusia i ka shkaktuar Ukrainës. Thot zoti Bond. But it is a tiny sum of money compared to the amount of damage that Russia has done to Ukraine. Marrveshja duhet të miratohet nga ministrat e financave të BE-s që do të takohen javën e ardhshme. Zyrtarët e BE-s thonë se Rusia duhet të paguajë drejt për drejt për krimet e saj dhe se pagesa e parë prej miliarda dollarësh duhet të përdoret për të blerë armatime gjatë verës. Die Mittel, die dort zur Verfügung stehen, nicht nur für Beschaffung innerhalb Europas. Fondet e disponueshme mund të përdoren për blerje jo vetëm brenda Evropës, por edhe jashtë saj. Ajo çfarë ka rëndësi tani është dërgimi i armatimeve sa më shpejt jetë mundur, tha kancelari gjerman Scholz. Eine neue Fabrik gebaut ist, das müssen wir auch machen. Disa në Evropë shqetësohen se plani amerikan për të sekuestruar plotësisht pasuritë e Rusisë do të sillte betejë të zgjatura ligjore dhe mund të shtyjë vende si Kina që të shesin investimet e tyre në euro, duke e destabilizuar kështu monedhën evropiane. Të tjerë mendojnë se Moska do të kundërpërgjigjet duke sekuestruar pasuritë të mtejshme të kompanive perëndimore që ende ushtrojnë veprimtari në Rusi. My view on that is these companies have had 2 years to get out of the Russian. Pikpamja ime është se këto kompani kanë patur 2 vjet për t'u larguar nga tregu rus. Nëse qëndruan do të thotë se menduan se mund të vazhdonin të fitonin në Rusi, me gjithë faktin se ajo po bënte një luftë brutale ndaj një vendi fqinj. Dhe nëse i humbasin investimet e tyre tani, ky është fati i tyre, thot zoti Bond. That's their tough luck. Zyrtarët e BE-s shpresojnë që marrveshja do të zbatohet plotësisht në qershor. Ky është momenti kur Ungaria do të marrë presidencën e radhës së Bashkimit Evropian. Ndërsa Budapesti përpiqet të mbajë marrëdhënie të ngushta me Rusinë, ka shqetësime se mund ta bllokojë këtë marrëveshje nëse ajo nuk është miratuar plotësisht deri në atë moment.